Për të fatësuesit special të shteteve të bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, pas takimit ku nuk janë lejuar më pas pyetjet e gazetarëve, zotri Escobar dhe presidenti Osmani kanë dhënë deklarata, do të thoja deklarata mjaft të forta për shkak se kjo është ndërherat e para që një zyrtar amerikan vjen edhe në konferencë me njëherë e përgëzon shtetin e Kosovës. Kjo për shkak përgëzimi vjen për shkak të vendimit të qeverisë së Kosovës që ta urdhëroi kadastrin e shtetit dhe Kosovës që t'ja bartë 24 hektar tokë manastirit të Deçanit, kjo në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2016. E gjitha lidhet me një parakusht të madh që duhet ta plotësoj Kosova, pra zbatimin e vendimit për manastirin e Deçanit dhe që shtetit për një mend t'i hapët rruga për antarësim në Këshillin e Evropës, kjo për shkak se në muaj të ardhshëm, në muajin prill, pashtu në muajin maj, pritet që të ketë procedura dhe takime të mëdha të Këshillit e Evropës, ku aplikimi i Kosovës për të antarësuar në një nga organizatat më të rëndësishme në botë për të drejtat e njeriut dhe për çështje tjera, do të thotë është bërë qysh para dy viteve. Ndërkaq që një temë tjetër natyrisht ka qenë edhe rregulloria e re e Bankës Qendrore të Kosovës për operacione me paratë të gatshme, kjo që lidhet me dinarin, e cila ka hyrë në fuqi me një shkurt dhe me të cilën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht zotri Escobar dje në një telekonference ka quajtur si vendim katastrofik sipas tij dhe po ashtu jo kompetent, i cili sipas Escobarit po e dëmton ekonominë e Kosovës. Në këtë aspekt presidenti Osmani ka thënë se Kosova do ta ofrojë një rrugë tranzitore, do të thotë deri te zbatimi i rregullorës së re, ndërka që edhe zotri Escobar tha se do të flasë me palë të ndryshme për efektet që i ka rregulloria e re e Bankës Qendrore, por nuk ishte aq i drejtë për drejtë sa ishte dje në telekonferencën që kishte mbajtur, që e mbajti nga Brukseli, ku kishte takime mes tjerash me zyrtar të lartë të NATO-s dhe po ashtu me homologun e tij evropian për gjergjës për dialogun Kosovë-Serbi, emisarin Miroslav Lajçak. Kur jemi te dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, zotri Escobar ka thënë se e ka thënë edhe qysh në fillim të adresimit të tij se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk njohin mik më të mirë se sa shtetin e Kosovës dhe pashtu ai ka përgëzuar duke thënë se presidenti Osmani është një lloj figure e kësaj e kësaj lidhje të veçantë që e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Republika e Kosovës, ndërkaq që zonja Osmani ka folur për çështjet të cilat sipas saj duhet t'i bëjë shteti i Serbisë, e kjo është ekstradimi sipas saj në Kosovë i grupit terrorist paramilitar i cili e ka organizuar sulmin me 24 shtator në bajskët të Zveçanit, ku ishte vrarë shteri Afrim Bunjaku. Zonja Osmani tha se Serbia du të merë përgjithësi dhe ta ekstradoj grupin në krye me Milan Radojqic, por si pas gjasave kjo du tjetë e pamundur, për shkak se shtetarët serbë gjatë gjithë kohës thonë se ekstradimin në Kosovë i Radojqicit dhe grupit e ti është i pamundur. Ndërka që për qështet tjera që kanë të bëjnë po ashtu me dialogun, sikur se Escobar ashtu edhe Osmani, kam bërë thirje që të zbatohen gjitha marveshet të cilat janë arritur, kjo duke pasur gjithmonë fokus marveshet të cilat u arritë me 27 shkurt të vitit të kaluar në Bruksel dhe pastaj shtojca e Ohrit që ishte me 18 mars, do të thot pas disa ditve bëhen edhe po ashtu një vjet nga shtojca e Ohrit. Pas takimit në presidencë Escobar shkon në ambasadën amerikane këtu në Prishtinë, aty do të takoj përfaqësues të ndryshëm të shoqërisë civile kryesisht nga komuniteti serb, po aty do të pritet që ta takoj edhe përfaqësuesit e listës serbe që është partia momentale më e madhe e komunitetit serbë në Kosovë, ndërka që në mbrëmje do të ketë në rezidencën ambasadorit Hovenier një takim të përbashkët me liderët e opozitës, kryetarin e PDK-s Memri Krasniqi, pastaj kryetarin e LDK-s Ljumir Abdigjiku dhe kryetarin Aliancit për Armërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Ndërka që si pala e tretë të cilën e takon e madhe të cilën e takon zotri Escobar në këtë turneun e ti në Kosovë ku si pas ti situata është e rëndë, do të ketë nesër një takim me kryeministrin Albin Kurti.